Gati 10 muaj që nga licencimi kompanisë Elektrosever, faturimi e energjisë elektrike nuk ka filluar. Elektrosever ende nuk ka përmbushur disa prej obligimeve, duke shkelur të gjitha afatet e para-para. Në proces janë marveshjet komerciale me KEC për ofrimin e shërbimeve në 4 komunat veriore, si dhe çështjet tjera që kanë të bëjnë me ofrimin e qasjes në nën stacionin e Vallaçit dhe në infrastrukturën e transmetimit dhe shpërndarjes. Pas specifikuar kur, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha se Kosova do t'i kërkoj Serbisë dëmshpërblim 320 milion euro për energjinë e papaguar në 4 komunat me shumicë serbe në veri. Edhe pse bëhet fjalë për territorin e Kosovës, sipas Bislimit, reparacioni do kërkohet me që Serbia ka penguar faturimin dhe inkasimin. Energjia shpenzuar në veri, e cila është faturuar qeverisë së Kosovës, deri sot është ka një faturë për 320 milion euro. E gjithë kjo faturë me një momentë do t'i prezentuhet si kërkesë në procesin e reparacionit të vendit Serbisë. Teksa njoftoi se kanë marrë një sinjal pozitiv në Bruxelles për nisjen e faturimit, Bislimi fajsoi Beogradin për mos nënshkrimin e marrëveshjes komerciale Elektrosever KEC, e cila do të mundësonte nisjen e faturimit. Elektroseveri ka me muaj që ka pas gatishmëri ta nënshkruaj kontratën, por Elektroseveri nuk është leju nga politika në Beograd që ta bëjë të njëjtë. Bislimi tha se nëse vazhdohet me refuzim, zëreja mund të detyrohet t'ia tërheqë licencën Elektroseverit. Diçka të tillë nuk e përjashtoi as Zërreja. Në rast të mos përmbushjes së kërkesave sipas udhërrëfyesit për energji, Zërreja do të ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore që parashihen në legjislacionin në fuqi. Për 10 muaj Elektrosever ka nënshkruar marrëveshjen kurniz për adhërim në rregullat të tregut në Kosovë, atë mbi detyrimet e balancimit dhe ka marrë kodin e identifikimit të energjisë. Ndërkaq përmes BE-s i ka dhënë KEC-it dhe KOS-it një bazë të dhënash për konsumatorët. Vetëm për periudhën janar nëntor 2022, qeveria pagoi 64 milion euro për energjinë shpenzuar në 4 komunat në veri.